Roland Hysi, i njohur ndryshe si Landi i grupit West Side Family, ka qenë i ftuar në një emision ku ndau mendimin e tij për një nga temat më të përfolura të këtij edicioni të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, raportin mes Mirit dhe Selinës. I pyetur drejt për drejt, kush kujt ju afrua në shtrat, Miri Selinës apo Selina Mirit, Landi u përgjigj shkurt dhe pa hezitim: Selina Mirit. Ai theksoi se ekziston një detaj që sipas tij është lënë në hije nga publiku gjatë zhvillimeve në shtëpi. Ajo i ka kërkuar: "Ky është një detaj që ndoshta njerëzit e kanë harruar, por është aty. Miri është ai që ka pranuar lojën." Kanë shkuar të dy u ngritën shumë lart nga kjo dhe nuk mund të shkurë se si në asnjë moment të thuash që unë dua të iki dhe të bësh me gisht që ti je i keqi dhe unë jam e mira. Gjatë bisedës, ai u ndal te depresioni që sipas tij ka përjetuar Miri gjatë gjithë situatës. Miri ka mbajtur barrën e krevatit, ka mbajtur barrën e 1 milion njerëzve që e kanë sulmuar, opinionistëve e të tjerë. Në fund është parë që nuk është asgjë ashtu siç duket, u provua që nuk ka ndjenjë, ka qenë lojë dhe ai e ka vazhduar, ka pasur dhe dinamika të tjera jashtë krevatit, prandaj është për atë lloj loje dhe e meriton për ta fituar. Deklarata e tij ka rikthyer vëmendjen tek dinamika më e fortë e këtij sezoni, ndërsa mbetet për tu parë ndikimin e këtyre komenteve në rrugën drejt finales së madhe. Po ju si mendoni? Lini komentin tuaj poshtë videos.